Vetëm pak kohë na ndan nga çelja e sezonit turistik dhe ajo që bie më së shumti në sy është infrastruktura e amortizuar, e cila mbizotron jo vetëm në zonat periferike, por tashmë problematika është zhvendosur ndjeshëm edhe në qendër të qytetit apo në nyjet lidhëse rrugore të rëndësishme të tij. Rreshtet e rëna me densitet të lartë përgjatë muajve të kaluar nxorën në pa probleme infrastrukturore të mjaft rrugëve në qytetin turistik të Durrësit. Zona në afërsi të sheshit Pranvera, prej muajsh tashmë është kthyer në makthin e jo vetëm të këmbësorve, por edhe të drejtuesve të automjeteve, të cilët në çdo moment kanë kontakt me gropat e krijuara në çdo cep. Po të zhvendosesh pak metra më lart në afërsi të mazoleumit të dëshmorëve, një zonë mjaft e rëndësishme e qytetit, përsëri është e njëjta situatë, vetëm se këtu gropat kanë dimensione më të mëdha, që do të thotë rrezik edhe më i lart për çdo që kalon në afërsi të tyre. Prezenca e këtyre gropave vështirëson lëvizjen e fëmijëve, duke mos anashkaluar invalidët, për të cilët infrastruktura thuajse nuk ekziston fare. Amortizimin e segmenteve rrugore mund ta hasësh lehtësisht edhe në shumë zona të tjera ku fenomeni i çarjeve të shumta të rrugëve është kthyer në përditshmërinë e punonjësve të kompanive të ndryshme, një fenomen ky që vetëm sa vë edhe më tepër në dukje mungesën e planifikimit afatgjat të ndërhyrjeve në rrugë nga autoritetet vendore. Rikonstruksioni i rrugëve të qytetit do të sillte mjaft lehtësira për këdo, sidomos tani që jemi në prag të sezonit turistik veror, ko kjo kur qyteti bregdetar i Durrësit shëndërohet në kryeqytetin e vendit. Edhe në këto momente që trajtojmë këtë problem, numri i automjeteve që qarkullojnë në rrugët e qytetit është rritur ndjeshëm dhe problematikat e hasura nuk janë të pakta si pasojë e degradimit të rrugëve, duke sjellë kështu kaos në trafik apo edhe ngjarje aksidentale si pasojë e prezencës së gropave të mëdha, të cilat janë vështirë të shmangen. Masat të cilat duhet të merren nga institucionet përgjegjëse janë më se të nevojshme në mënyrë që pushuesve si edhe turistëve apo banorëve të zonës t'u garantohen të paktën kushtet më minimale që duhet të ofrojë një qytet kaq i rëndësishëm për turizmin dhe ekonominë e vendit.